Euromania, bëhet fjalë për Edmond Kapllanin, ish sulmuesi I kombëtares, I cili ka luajtur, ka mbajtur veshur plot 10 vite fanellën e kombëtares, ka luajtur 41 ndeshje dhe ka shënuar plot 6 gola. Gjithashtu ka pasur dhe një karrierë ku ka lënë gjurmë edhe në shtetin Gjerman. Përshëndetje. Përshëndetje. Kënaqësi që të kemi në Euromania. Kënaqësi. Besoj që ndjekur të gjithë këtë europianë, të gjithë rrugtimin e skuadrave, të ka surprizuar ndonjë nga skuadrat sepse në fillim ishin projektuar të tjera favorite. Tani shikojmë që kemi 4 çifte, Itali, Spanjë dhe Angli, Danimark. Me të thënë drejtën, surpriza më e madhe është Danimarka, sepse duke parë dhe fatkeqësinë që ndodhi në ndeshjen e parë, humbjen kundra Finlandës, dhe si vendi I tretë të arrishin gjysmëfinale është një arritje e madhe për mendimin tim. Kjo është surpriza që me vërtet ka surprizuar, domethënë të gjithë specialistët. Të të ndihmoj pak me disa shifra. Ke shënuar 120 gola në rang klubesh, 393 ndeshje si profesionist, 6 gola me kombëtaren, shifra që meritojnë shumë respekt. Më thuaj një gol të paharruar që ty nuk të ikën asnjëherë nga memoria. Sigurisht goli që arritëm dhe të dilëm në Bundesliga, ishte ndeshja kundër Unterhachit 1-0, ka arsye Unterhachit 1-0, ishte ndeshja që arritëm dhe objektivin dhe matematikisht që u ngritëm në Bundesliga. Po dha shumë mos harroj dhe golin e parë që kam arritur me kombëtaren mas shumë peripecive, mbas nuk e maj mend mas 7 ose 8 ndeshje në ndeshjesh bëra golin e parë. Edhe kjo është një që ka ngelur në memorien time. Edmond, si po përjetohet atmosfera e Europianit në Gjermani, apo vijojnë të jenë në zi kombëtare? Me thënë drejtën, zi kombëtare nuk është, sepse dhe pritmëshmëria nuk ishte aqë e madhe për skuadrën Gjermane, duke parë edhe shumë me Joachim Löwin, që u ditë që mas kampionatin Europian nuk do ishte më në kombëtaren Gjermane, plus masane shumë do të them po të shohësh dhe alternativet që kishte Gjermania, nuk kishin alternativa që të jepshin atë rolin e favoritit për të fituar kampionatin evropian. Edhe me të drejtën është lehtë flasësh mas, por unë kisha pritshmëria ime ishte që Gjermania nuk mund të arrinte më shumë aq sa arriti. Megjithëse një zhgënjim I madh ka qenë për të gjithë tifozët dhe opinionin sportiv për atë çka përfaqëson Gjermania. Tani me uljen e Hansi Flick në stol, mendon që mund të ringrihen shpejt dhe mund të ketë ndonjë formatim të skuadrës? Po, që mund të flusi normal sepse Joachim Löwi ka ti 15 vjet në kombëtaren gjermane. U bë pak si, me thënë drejtën, pak si bezdishëm, edhe në intervistat që I pëthe para ndeshje, mrapa ndeshjes, edhe me Flikun, besoj se do fusë një frymë të re në kombëtaren gjermane, edhe shpresoj dhe mendoj, duke parë dhe një U21 që dolën kampion e Europe, mendoj se do kenë një brez të mirë në vitet e ardhshme. Mirë, Jetmir Halilaj, kryedaktori I Panorama Sport, ka një pyetje për të. Mundit përshëndes. Përshëndetje. Unë e kam, si thosh, kam qenë bashkulltar I karrierës tënde, sepse ka qenë dhe I sezoni I kalsrues në Bundesligën 2, sezoni më I mirë ndoshta, me 17 gola, saj, mas gjdo goli, I bëja intervjis Kapllani dhe thoshte, më merë vazhdimisht, sepse do të më sjell fat. Dua të pyes, Kapllani, pse sot shikojmë, ose nuk shikojmë fare, po ose shikojmë lojtarë me pikatore nga Shqipëria që të luajnë në Gjermani, qoftë edhe në Bundesligën 2 fillimisht, dhe pastaj të ecin, po themi, të bëjnë atë që kanë bërë dikur Kapllani, apo dhe lojtarë tjerë, po themi në Serina. Se është kaq e vështirë sot? Është çështje brezash, është ngritur shumë standardi në Gjermani dhe nuk është bërë e vështirë, çfarë ndodhë? Po, e vërteta është duke parë dhe që jemi në 2021-in, kanë ndryshuar gjërat, nuk janë gjërat si para 10 vjetëve apo 15 vjetëve, duke parë që dhe lojtarët në Shqipëri të paktën, ajsa kam informacionet e mia, pak e shumë pagesat janë të mira, duke krahasuar domethënë Superligën Shqiptare, edhe objektivi I shumë lojtarëve nuk është domethënë të arrijë një karrierë sa më të mirë, është objektivi domethënë të kenë një kontratë sa më të mirë. Dhe unë e shoh këtë arsye që pse duke parë dhe nivelin e Superligës Shqiptare, nuk duhet me pa vetëm gana negative, por është
shumë e vështirë të kalosh në perëndim dhe kjo penalizon shumë lojtarët e Shqipërisë. Me kë bën tifo këtë Europian, Edmond? Me të thënë drejtën, duke parë, sinqerisht, jo vetëm që Spanja është në gjysmën finale, por duke kam parë nëse në nëntor më duket që Spanja fitoi mos harrojmë 16-0 më duket me Gjermaninë në ndeshjen e Kupa e Konfederatave më duket. Edhe më ka kënaqur shumë futbolli që ka luajtur Spanja. Por megjithatë e kam parë Spanjën që mund të arrinte diçka, por deri në gjysmën finale nuk e shihsha me të drejtën sepse kanë dhe një skuadër pa eksperiencë, hiq 3-4 lojtarë. Megjithatë janë në gjysmën finale dhe mendoj edhe Italia do të ketë vështirë me Spanjën. Mirë, si e sheh këtë Europian se duket sikur është përqendruar i gjithë në sulm, cili të ka bërë më shumë përshtypje, ai që ka spikatur? Më vjen shumë keq, do të marr një mendim. Po, më vjen shumë keq për Lewandowskin, me të drejtën, sepse më pëlqen shumë si sulmues, jo vetëm mua, po gjithë opinioni i botës, po më vjen shumë keq që nuk arriti me Polonin të paktën deri në 16 ose në çarkfinale, sepse një lojtar si puna atit e meriton. Me të drejtë, meriton që të arrijë një objektiv akoma më shumë. Megjithatë, jam i surprizuar me lojën e Harry Kane-it, sepse po ta shohësh, trajneri ka besim jashtëzakonisht tek ai, duke parë që ka qenë në kritika shumë të mëdha, ai e tregoi vetëm atë që është një sulmues i nivelit të lartë. I vetëm nuk ka ç'të bëj Lewandowski, po do luante me Gjermaninë, ndoshta do kishte bërë diferencën dhe sigurisht do ishte dhe ndoshta në gjysmën finale. E vërtetë është kjo. Mirë, Edmond, favorit për të fituar këtë Euro 2020 në këto 4 ekipe që kanë mbetur? E di që jam i çik kundër sepse në Shqipëri ka shumë tifozë italian, po unë shoh Anglinë, jo vetëm se nuk është se bëjnë ndonjë futboll shumë të bukur, po bëjnë shumë futboll solid. E bëjnë shumë të lodhshëm për teleshikuesit që shohin ndeshjen në televizor. Është shumë e lodhshëm si futboll, por ato domethënë atë momentet që është bëhet futbolli shumë i mërzitshëm, ato janë domethënë tregojnë cilësinë përpara porte. Dhe unë Anglinë e shoh kampion Europë, nuk e di pse po e shoh Anglisë kampion Europë. Mirë, të falenderoj shumë Edmond dhe uroj që edhe unë njëjtë si jetë mirë të sjell fat tani më në karrierën tënde. Faleminderit. Të përshëndes, uroj shumë suksese, faleminderit për këtë ndërhyrje në Euromania. Përshëndes, mirupafshim. Mirupafshim. Mirë, kishim Kapllanin i cili tha për Anglinë e shikon si favorite. Të paktën kështu e shohin edhe pjesa më e madhe. Përveç tifozëve të Italisë. Unë çoj kam thënë. Po. Edhe ti kështu më ke thënë. Unë me gjysmë zëri e ke thënë, po e ke thënë. Po. Duhet të themi të vërtetën. Anglia është një skuadër që për mendimin tim jo kam thënë arsyet dhe do t'i prekim dhe nesër pak arsyet pse ne kemi pretendimet tona, jo pretendimet, por opinionet tona, pse Anglia do të shkojë në finale dhe do të fitojë, po shkojë në finale. Dhe për mendimin tim është dhe cilësia kësaj skuadre, se s'mund të shkojë vetëm ke ana fizike, edhe ana fizike është një cilësi e veçantë, që kur i bashkangjitet dhe cilësia tekniko-taktike, atëherë skuadra mund të shprehet shumë më mirë në fushë, siç na e tregoi dhe ndeshja me Ukrainën. Mirë, për të mësuar parashikimet, do t'i bëjmë ditën e nesërme, me qënë se luan ditën e nesërme Itali, Spanjë dhe Angli, Danimark, do të shikojmë edhe si do shkojnë këto takime për të diskutuar mëtej në këtë rrugtim të Europianit. Ne do të ndalemi këtu për ditën e sotme, ju kujtoj takimin tonë të radhës në orën 10:15 minuta, sërish në News 24. Na ndiqni në rrjetet tona sociale, në Instagram, Euromania, Visposh, News 24, gjithashtu dhe në kanalin tonë në YouTube, News 24, Albania. Mirupafshim.